Tak, włączamy tylko do brakuje. A my to na te kiery, gdzie? Yeah!
Juin bete ko je juin pakte frego hai Thank you.
Sot shpallet dita e fitores nga ushtria çlirimtare e Kosovës dhe forcave të NATO-s aleate të përbashkëta në luftë kundër armikut ton. Poka e lirisë për cilën kemi luftuar
sheku i të tërë. Tani e tutje jetoni në lirë e në paqë, të bashkuar e të lumtur. Ishim në vuajtje, ishim në mjerim, ishim me djegje, me vrasje, me masakra, me të gjitha ato që s'janë njerëzore, por janë të shëmtuara. Ndërsa që sot fillon dita e liris, dita e frymës së re, dita kur shqiptarët duhet të festojnë katër anët për fitoren e tyre të madhe. Tu, edhe në komunën e Kamenicës, ekziston një entuziazëm i veçantë, një knatësi e madhe, një frymë e re që do të na çojë përpara në të ardhmen, në punë dhe në jetën e re, të lirë e të lumtur. Shkrehja e armëve ka përfunduar, fillon jeta e re e punës dhe e liris. Prandaj, ushtarët të rështohen dhe të presin urdhrin që ju vjen nga lartë për hapat tjerë. Ju lutem, nuk ka shkrehje armësh në qytet. Nuk ka krijim të incidenteve. Mos lejoni që dikush luftën tuaj të drejt e të shenjt ta përdhos ose ta keq përdor në çfarëdo mënyre. Lufta jon ishte një luftë e ashpër. Liria duhet të jetë shumë e butë, shumë e mirë, shumë e bukur, ashtu siç e ka dashur gjithmonë populli ynë. Qytetarët të komunës së Kamenicës, vëllezër e motra, në emër tuaj së pari përshëndesim të gjithë mekanizmat e faktorit ndërkombëtar të cilët të ndihmuan jashtëzakonisht që ne në emër të luftës së drejtë dhe të ketë rend, të ketë disiplin, të ketë regull, të ketë komunikim. Ushtria Çlirimtare e Kosovës ju garanton sigurit plot bashkë me NATO-n si aleatet saj. Prandaj, ta
Tani kur i përfunduam këto fjalë me ju, fjalë që i kemi pritur gjatë për lirin, ju lutem që të shpërndaheni të qetë e dinjitos, ashtu si që kemi vepruar edhe më parë. Tash jemi të lirë, prandaj shpërndahuni dhe në fazën e re, fillojmë gjërtimin e vendit dhe soj lirin. Kush është trime, kush kanë?